Albania Space, kanali më i ri në YouTube. Subscribe, like dhe comment kanalit më të ri të shqiptarëve anë e mbanë botës. Zezë që do të ndryshoj jetën për gjithmonë Zerinës dhe Kajas. Demiri mëson vendodhjen ku ishte fshehur Zerina dhe, pa humbur kohë, niset pas saj me makinë. Ndjekja bëhet gjithnjë më e rrezikshme. Nga frika dhe paniku, ata nxitojnë dhe ndodh e paimagjinueshmja, aksidenti. Mes kaosit dhe dhimbjes, Demiri arrin ta marrë Zerinën me vete. Ai e dërgon në spital, jo për ta lënduar, sepse Demiri nuk e dinte se veprimet e tij mund të sillnin një pasojë kaq tragjike. Kaja është jashtë vetes. Fillimisht merr vesh se Zerina ndodhet në spital, por pas shumë përpjekjesh dhe orësh ankth me të vërtetën më të tmerrshme. Foshnja kishte vdekur. Ishte vajzë. Nga traumat e rënda, Zerina lindi fëmijën e pajetë. Një humbje që ua copton zemrat. I shkatërruar nga dhimbja, Kaja e fajëson Demirin për gjithçka. Por një pyetje e errët mbetet pezull dhe mund të ndryshojë gjithçka. Kush ia tregoi Demirit vendodhjen e Zerinës?